Në ekspozitën hartografike me temën Sanxhaku i Nishit në Përshekuj, paraqiten ngjarje që janë shumë domethënëse dhe të rëndësishme. Tregohet si shqiptarët banonin në të njëjta Troje ku kishin jetuar gjatë gjithë historisë së tyre, në pjesën perëndimore të gadishullit ballkanik. Për rëndësinë e kësaj ekspozite dhe argumenteve faktografike, foli Albulena Halili, zyrtare për hulumtime shkencore. Këto harta na përkujtojnë njërën nga ngjarjet më të dhimbshme të historisë sonë, e cila për fat të keq ka mbetur pa u përjetësuar mjaftueshëm në librat e shkrimet tona, atë të spastrimit etnik të Trojeve shqiptare në Sanxhakun e Nishit dhe rajonin e Toplicës, gjatë dhe pas luftës ruso-osmane në vitet 1877-78 e deri në krijimin e shtetit shqiptar në vitin 1912. Kryetari Këshillit Nacional të Shqiptarëve të Luginës së Preshevës, Yunus Musliu, e vlerësoi këtë ekspozitë si një rast të mirë për kujtimi për të gjithë shqiptarët dhe Troje tona. Dihet se në Medvegj janë dikon 400 banorë pas natë e nëndës. Është ajo thënia popullore se të kuqja ndelet është edhe livadhi, por livadhi pa dele është i djerë. Edhe këtë jemi të erujt një shqiptarët në Luginë Preshevës. Në mesin e historianëve të rinjëve, të gjithë atyre që u interesuan të shohin këto harta, ishte edhe zëvendës ministri për kulturin i dhe sport Recep Hoti. Por ne duhet të shfrytëzojmë standardin që ka ofruar Kosova për të drejta etnike dhe njerëzore. Në veçanti duhet të shfrytëzojmë këtë Lugina, sepse duke e shfrytëzuar këtë standard që është mbi evropian, ju në fakt keni armën më të fuqishme edhe në raport me autoritetet e Beogradit. Koordinatori i kësaj ekspozite, Muhamed Jashari, tha se kjo ishte punë e përbashkët mes grupit të historianëve të komunës së Bujanocit dhe historianëve të Trojeve shqiptare, si nga Maqedonia, Shqipëria dhe Kosova. Kjo neve na nxiti, kjo neve na pasëroi me emocione, kjo neve na udhëzoi që në bashkëpunim me të gjitha strukturat relevante, arsimore, politike, kolegjiale, të arrim një nivel ku jemi sot. Si pjesë e projektit për realizimin e një ekspozite të tillë, për të pranishmit u shpërndan edhe broshura nga të cilat mësohet historia e shqiptarëve që nga vitin 1845. Ekspozita artografike me harta të Sanxhakut të Nishit në Përshekuj për herë të parë ishte prezantuar në Bujanoc vitin e kaluar, ndërsa në Prishtinë do të jetë e hapur edhe të martën.